S'di që të them. Këtu është gjëja më e mirë të lesh gjumë. Përfundimisht. Të lesh gjumë, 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 jo të rrish këtu jashtë dhe të lesh gjumë. Po gjumë, kur flihet gjumë. Gjëja më e mirë ajo është. Këtu fiks duhesh vetëm me qenë aktor i mirë. E di... Kjo është loja pra. Po ça aktor, po ça aktor. Po po, se të gjithë janë të aktru. Të jam mërzitën dhe nga mesazhet. Pse? Mesazhet atje? Me Luajnër, me Luan, me Miri Selin, Çoja Selinit me figurë, Miri, e kupton? Jeni të dy të fortë e kështu nga këto, po që, e kupton këto janë, bra? Kush o këtu, kush o këtu, domethënë kjo gjëja ka pas efekt, se këto janë sinjalet që merren. Mateo ishte vetëm djali i mirë edhe vazhdo me brikin. Dakor? Kristi ishte që me Krusitën sa bukur, edhe ti tregon atyre se kush është fytyra e vërtetë. Aman. Për juve, për ty, aq s'ke ti këtu se ti as në 10 ditë s'ke bërë dy situata ke, por se të qarë. Iku. Për mua ishte jetë shumë kampion, i me Selinin, gjitha, mënyra se si arsyeton gjërat, ne na pëlqen dhe të ndjekim, edhe një dy vjeçar është që më shef mua dhe më put nga ekrani. Po këto pra janë gjonat. Amerika, Gjermania, Tirona, Edhe Mali pati sa. Po, i pati edhe Mali. Edhe Mali Vërtet që i pati pati, sa. po pati se ka 41, 45 ditë këtu, po, do t'i ke ato. Po. Ka pas dhe ai situata, kishte edhe këtë situatën me këtë, me Rogertin.